Meqense e përmendët, ju e keni mbështetur fort Erjon Veliajn për bashkinë në vitin 2015. Oj, zonj, a ishte kandidati partisaliste, shiko çka ka bërë ai? Për shkak të kësaj vetëm jeni prishur. Po jo, pse është thjesht kur shiko, ky është vetëm një rast shumë konkret. Jam kam mira raste të tilla. Ai ka nxjerrë nën Lizën në 5 të mëngjesit nga shtëpia me dhunë. Ka nxjerrë gra. Kush është momenti i kthesës të marrëdhënien tuaj me Erjon Veliajn? Shikoj, nuk është çështje marrëdhënies së tim me Erjon Veliajn. Tu është marrëdhënia midis dy modele, modeli i transparencës. Ishte lajm në gjithë Tiranë, dhe modeli i të mëngjesit ishin. Fal, dhe modeli i korrupsionit. Kur ka qenë, kemi qenë ato 2-3 vjet që kemi qenë koalicion me këtë, mas 2015-s, nuk ishte mbledhur çit bashkiak pa media. Çdo akt i buxhetit kaloi me debat, edhe grupi i LSI-s bënte amendamentet etj etj. Kështu që raportet tona kanë qenë shumë transparente. Atëherë kishte një kontroll, një frenim, kur këta i morën gjitha vet, pastaj aty shpërtheu, lulzoi korrupsioni bashkë edhe me lulen që dini ju.